Bă. Sub dană. Bă. Ndodhemi në gjimnazin Ismail Qemali këtu ku janë rreth 500 maturantë të cilët do t'i nënshtrohen sot provimit të dytë të maturës shtetërore atë të gjuhës shqipe. Është ky pra provimi i dytë i cili po zhvillohet pas 3 ditësh që kur nisi pra sezoni i maturës shtetërore për maturantët të cilët këtë vit do t'i nënshtrohen 4 provimeve. Po ndërkohë, përpara se provimi të nisë në orën 10 dhe të zgjasë 2 orë pra deri në orën 12, maturantët po presin në jashtë ambientit të shkollës që të bëhet hyrja pasi tashmë për shkak të masave anti-Covid, ato hyn grupe çdo gjysore që të mos kemi grumbullime. Po pavarësisht kësaj, maturantët duket se tashmë janë përgatitur me masat e tyre duke mbajtur doreza, por edhe maska, të cilat janë të detyrueshme, në të kundërt nuk hyn dot brenda ambienteve të shkollës. Pavarësisht se brenda në shkollë hyn rresh një nga një, ajo çka shihet jashtë, pra ambienteve përreth, është grumbullimet vijojnë ashtu siç ka ndodhur edhe ditën e parë të provimit, e njëjta gjë ndodh edhe ditën e sotme. Duket se është pashmangshme që këta të rinë maturant të mbajnë atë distancën, le të themi, jashtë ambienteve aty ku nuk kërkohet me detyrim diçka e tillë. Po pa Odi, o gjuan mos gabojnë thirrje me megafon, po nëse është mundësia shkurtimisht një apo dy maturant, nëse i pyet dot kanë apo jo emocione edhe si e presin provimin e dytë, gjithmonë pra krahasuar edhe me atë të parin edhe me masat që ata kanë marrë. E kuptoj. Do t'i provojmë. Çuna si ndjeni para? Ai ballë dit. Mirë. Keni emocione? Hajmë me çik. Keni vështirësi te ky provim? I çik. Ju duket mënyra më alternativa. Shumë mirë, më e mirë se dhe. Faleminderit. Këto ishin një, ky ishte një prematurant vandi, pasi të tjerët duket se janë edhe gati për të futur. Ndoshta janë ato emocionet e fillimit edhe kanë paksa të vështirë që të flasin, kur dalin janë edhe më të çlirët edhe ndjehen më të gatshëm për treguar gjithë eksperiencës se si kaloi provimin. Mirëdorës, të falenderoj shumë për këtë komunikim, të kemi tjera kontakte në momentin që edhe provimi të përfundoi. Faleminderit me kolegen Doris Sallaku.